Këtë pasdite kam kënaqësin të bashkëbisedoj me zotin Frrok Çupi, një prej analistëve më të mirë njohur në vendin tonë. Përshëndetje, mirëseerdhët. Përshëndetje, faleminderit. Kanë qenë të shumta në fakt zhvillimet politike të kësaj javë, zoti Çupi, por do doja ndalesha fillimisht tek seanca e djeshme parlamentare. Kemi parë akuza kundër akuza, debate të forta mes deputetëve të majorancës dhe të opozitës, por kryesisht edhe të dy liderëve kryesorë të partive kryesore, Bashës dhe Ramës. Si e keni parë këtë përplasje të tyre verbale? Ishte një, si më thënë, një moment i ngjalljes së parlamentit, do të thënë, thjesht ngjallët. Pas një periudhe shumë të gjatë kur ka munguar opozita, kur ka qenë tulatur për arsye të goditjeve që ka marrë. Dhe kjo është shikimi i parë. Po. Ka një shikim tjetër pastaj që për të thënë vërtetën më bën më shumë përshtypje, është një përpjekje për ta ftuar opozitën, majoranca po përpiqet ta ftojë opozitën në punën e vlefshme të vendit. Dhe për këtë arsye, domethënë kërkesa perëndimore, kërkesa e vendit është për të ndodhur kështu. Por me sa duket opozita akoma s'është gati për arsye të problemeve shumë të mëdha që ka brenda vendit. Një gjë tjetër që më kuptoj prej asaj gjëje është se kryetari i opozitës është në një gjendje shumë të vështirë. Është në është i zënë në Gratsk për arsye se në njërën anën tenton të dalë prej politikës Berishës dhe këtë gjë ka për detyrë nga alat të mëdhej. Ndërkohë ka marrë hapat e parë, më në ka përjashtuar Berishën prej Partisë Demokratike, po tani ka filluar, me sa duket, dje provova që ka filluar të ndjej frikë dhe tenton t'i lëshoj, si më thënë, mesazhe Berishës që nga largë. Frikë përse? Pse me ndoni kështu? Gjithçka aty është e frikshme. Partia Demokratike gjithë jetën ka qenë e frikshme, për të në vërtetën se më bët një pytje interesante. Partia Demokratike i ka zgjidhur problemet e veta me armë edhe i ka zgjidhur me konflikte ekstreme. Atje ka disa dëshmorë të rënë për arsye të pikpamjeve të ndryshme. Tani jemi në situatë tjetër, situatë jo krejt tjetër, po jemi në situatë kur Partia Demokratike e ardhur nga një histori paramilitare dhe militare, brenda për brenda ka frikën. Dhe kanë frikë Berishën, kanë frikë edhe Bashën, kanë frikë Berishën në këtë rast, qoftë edhe menismën që kanë ndërmarrë për të arëzuar nga drejtimi? Pa dyshim, unë kam frikë se aty do të ndodhë një gjë që do të nga tërëndisë të gjithëve. Qëfar në kjeta e gjëja? Ajo gjëja do jetë një gjë që ka ndodhur edhe me Azdem Ajdarin, ka ndodhur edhe me Sokolov Dashin, ka ndodhur edhe me Remzi Hoxhën, ka ndodhur edhe me Gazideten, ka ndodhur edhe me Spahiun e Shkodrës, ka ndodhur edhe me shumë njerës, ka ndodhur me shumë aktivistë të Partisë Demokratike. Berisha lufton për jetë vdekje. Dhe është në sulm kundër Bashës sepse tenton t'i marrë partinë. Po. Dhe që t'i marrë partinë është e pamundur për arsye të ligjit që ka vetë brenda Partia Demokratike. Po pengesa kryesore ose si më thënë mbështetja kryesore e Bashës është Amerika. Dhe këtu Berisha thyhet. Por me siguri mendon se ka në krah një pjesë të, si më thënë, të antarësisë të Partisë Demokratike, që sigurisht brenda për brenda e di se jo, por zhurmën do të bëjë deri në fund. A e di ku e ka fundin, e di se, dhe më thënë, goditja që i ka dhënë Amerika shumë e rëndë, dhe më thënë, është ta që rëndë sa mund krahasohet me goditjen që ka dhënë Amerika disa prej, si më thënë, gjelatëve të lindjes mesme dhe të Ballkanit. Por do të shikojmë se çfarë do ndodhë. Ajo çfarë pash tek Bashkia dje, pash sa dëshirën për qenë i guximshëm dhe për të bërtrim, pash dëshirën e tij për të ngjarë Berishën sa i në një mendim të shkurtër, me sa kuptohet, mendon se nëse je si Berisha, atëherë
e dominon politikën. E mori në mbrojtje kur tha 16 vite që unë kam bashkëpunuar me të në vjetë po? Se mori në mbrojtje Berishën, po i lëshoj brezin Berishës, si tha që unë jam me ty, unë po të përkrah ty, unë sube Amerikës, se unë jam me ty, ndërkohë i tha edhe kryeministit i tha që ato foltore të cilat janë pa në i, pa rezultat, pa produkt, pa asgjë. I tha se ato do t'jenë ding-dongu i fundit tënë. Mendo tani nga disa foltore të vi, nuk je serios kur i thu këtë gjë. Do më thënë, pashë se Basha me gjithë se tani i kote fundit ndodhet akoma më nën kujdesin Amerikan, prapë se prapë mund të qedoj, ose do qedoj, ose do friksohet nga aktet, nga tentatet të tjere tjere. E ka këtë frikë, thoni ju? Pa dyshim, ajo është një, ju thashun, ajo është një parti shumë rrezikshme në kryesimin e vetë dhe në vulgë, se ajo ka dhe pjesën e vulgut. Ajo mos harrojmë që është partia që ka snajperista, ka militant armatosur, ka bashkëpunëtor të hershëm, për shembull në vitet 97, ajo kishte bashkëpunëtor disa nga luftëtarët e Iranit që luftoni në Bosnjë. Po qëfar do të cilëte, në base eliminimit, a themi kështu në thonjë za, nëse i druhet pikërish kësaj? Jo i dini qëfar mund të cilëte, do me thënë, jemi kaq kohë këtu së bashku, dhe shikojmë përpjekjet e Berishës dhe Ilir Metës, të paktën nga viti 2019 dërim sot, për të kryuar një vatër zjarë në Shqipëri. Dhe qëfar do të më të vatër zjarët? Unë jam dhe akord me jo se në fundë ku do dilte. Pikërish. Por do dilte do të vënon të sa do pak procesin e zhveshjes e tyre nga një korupcion shumë i madhë dhe nga akuzat për krim. I mbyturi është gati të kapet pas çdo gjeje. Dhe këta e kanë kërkuar konfliktin në Shqipëri me çdo kusht me qëllim që të fitojnë kohë, me qëllim që të marrin kohë, me qëllim që të hynë negociata për të thënë si që hyri negociata në 97 në Berisha për të nënkuptuar se unë jam shpëtimtari Shqipërisë. Për të futur në negociata faktorët të tjerë të tretë, për cilët Amerika trembet shumë, në kuptim, trembet në thonjë, dhe më thënë ka kujdes shumë të matë që këta të më strasin në negociata elementët të tretë, si që dini ju kush janë. Kështu që pikërish kjo është shpresa. Shpresa është për të fituar një minutë kohë. Është shumë emergjente largimi përfundimtar i Berishës nga gjithë shka që merë fërim politikën Shqipëri. Me gjithë se ju nuk shikoni shpresë që edhe menisme foltoreja që ka ndërmarë ta rëzoj Bashën nga drejtimi i partisë, sepse thatë që shanset janë të pakta, ose thua e se zero? Jo, janë zero. Mendoj se janë zero, ju keni drejtë, thua e se zero. Shiko, ato foltoret janë thjeshtë për të trembur, dhjet që janë krejtë bashkë në të qëlimin për të arritur. Asë vetë Berisha nuk thotë se ku duhet të shkojë. Por... Qimin e partiz demokratike, fuqizimin, të taj ringritjen, hapjen, askush se beson. Objektiva të cilat janë në themel dhe në qëllim të një force politike në vetë, në fakt dhe jo se duhet bëhen pjesënismave. Mund të fuqizohet partia demokratike nga një lider i cilje shpalurur i pa dëshërushën për politikën. Do me thënë, është përzën nga politika, është larguar nga gjithë funksionet parlamentare të republikës. Është në trysnin. Po betejnë për qëfar e bënë? Për dërisa jo për politikën? Shiko, për mua kjo betej ka vetëm një kuptim shumë të vogël. E para më banë gjallat një loj kandili në brenda partisë demokratike që jam unë këtu me qëllim që mos vjen një moment që i vërtet i hedhë në aksion, disa tipa atje. E para, dyta, aji ju thërret, me atë mënyrë ju thërret miqve të ti, të cilët ka bashkëpunon në korupcion, dhe kanë shpëndar pasurin, atë pasurin e paligjshme dhe ajo mund t'ik nga duart, nëse ata nuk të shikojnë të fort. Dhe Berisha mendon se ashtu është i fort, duke thëritur në për këto fërtore. Për baljes me drejtsin i trembet si pas jush, zotin Çupi? Po, aji sigurisht. Me të mekanisma se realisht duke si mekanisma në fakt, për një farë mbrojtje që... Mund t'i bëj... Shiko, jo e shikoni se çfarë po ndodh, delegacionet një pas njëshme nga Shtetet e Bashkuara po vinë në Partinë Demokratike. Po, ditën e djeshme e pikërish pas... Ishte një delegacion i Senatit, dhe nëse keni vënë re, në atë delegacion ishin
të gjithë personalitetet e sigurisë kombëtare dhe ndërkombëtare të Amerikës. Mm-hmm. Për shembull, po ju them një emër, për shembull Robert Karam, për shembull, mm-hmm. si kryesonte atë pjesë. Robert Karam është një prej personaliteteve vërtet të shquara të Amerikës në këtë fushë, ka qenë nën sekretari i shtetit për sigurinë internacionale dhe veçanërisht i ngarkuar me punët e Evropës dhe të linjës mesme. Po të shkojmë mbështetje përbashkën, po thoni, qoftë edhe nga ana e sigurisë? Jo thjesht mbështetje përbashkën, sesa një mbështetje përbashkën në një aspekt, por është aspekti më anësor. Uh-huh. Kryesisht është se këtu pjesa e Berishës, do më thënë, ngarkesa Berishë, po rrezikon stabilitetin dhe po rrezikon sigurinë në rajon. Shtetet e Bashkuara kanë konstatuar një gjë shumë, sidomos pas ngritjes së këtyre foltoreve, Shtetet e Bashkuara ka konstatuar një akt shumë të rrezikshëm në Shqipëri, që rreth Berishës është mbledhur e tërë kolona e sigurisë kombëtare dhe nacionale dhe rajonale. Shikoni vini re. Po. Do të thënë rreth Berishës është presidenti i Republikës, çfarë në çdo moment përbën një rrezik shumë të madh për sigurinë, nëse tenton ose si më thënë, nëse nuk ndodhet në kontrollin amerikan. Po. Është ish presidenti Nishani. Po. Mos harrojmë që është jo rastësisht është atje, sepse nuk është thjesht dashuria për mund të jetë një nga figurat që mund të marrë drejtimin e Partisë Demokratike. Jo, se merr po ju thash në zinxhirin e sigurisë, jo. Thash në zinxhirin e sigurisë, ai është ish ushtarak. Ëh. Është njëri me që ka pasur në dorë shumë sekrete të shtetit të tjerë. Kemi ish kryetarin e parlamentit. Ish kryetari i parlamentit është arrestuar me Berishën, që Berisha është shpallur anti-amerikan dhe është shpallur. Po, topalli nuk e kemi parë në foltoren e Berishës. Jo se është në foltore, ajo e mbështet gjatë gjithë kohës dhe sot se jam me Berishën. Në radhë me Berishën është ish ministri i mbrojtjes, Arben Imami, dhe i cili po kërcënon edhe Bashën që të largohet. Nuk ka interesa të tjera, nuk ka, domethënë, gjë tjetër përveç të qenit ministri i mbrojtjes një periudhë shumë të vështirë Shqipërisë pas Gërdecit. Po Noka? Kemi parasysh një zëvendës, domethënë sekretarin e përgjithshëm të tij. Kemi parasysh Flamur Nokën, ish ministri i Brendshëm. Domethënë, është kryetari i Komisionit të Sigurisë një herë. Pikërisht. Pse u shkarkua? Pse u shkarkua? Pse jo, po pikërisht unë kam thënë edhe në një rast tjetër. A pse u zgjodh pikërisht ky post që ishte thuajse periferik dhe nuk u zgjodh po shkarkimi nga kryesia e Partisë Demokratike, shkarkimi nga ca poste, nga grupi parlamentar. Ka paralajmëruar në fakt. Sepse po dakord, po fillimisht më një herë u largua nga siguria. Po. Do të thotë se Amerika ka kapur, ka prekur, ka konstatuar se këtu ka një grupim të caktuar dhe Berisha ata i, si më thënë, i ka nën sundim, i ka për arsye të lidhjeve të tij me siguri, ose lidhje korruptive, ose lidhje kriminale, ose kanë vepra të përbashkëta në këtë gjë. Për këtë po ju them që mund të cënojnë sigurinë, jo vetëm në vend. Pikërisht cënojnë sigurinë, po them, në vendin tonë në rajon, sepse ju keni parasysh një deklaratë të presidentit të Shteteve të Bashkuara, ndoshta ka një muaj ca, dy muaj, i cili tha se korrupsioni i të korruptuarëve të mëdhej në Ballkan dhe në Shqipëri, cënon drejt për drejt sigurinë e shtetit amerikan. E kuptoni domosdoshmë se cila është lidhja? Domethënë e gjitha po zhvillohet në fush, në një fush shumë të minuar, në një fush shumë të rëndësishme, në një fush shumë delikate. Dhe ju më thoni mua tani ose më thën pyetëm unë nëse do ketë masa të tjera ligjore. Padyshim akuzat, edhe vetëm akuzat që janë ngritur deri më sot. Janë të gjitha akuza që akuza në fakt që ngren shteti amerikan, sepse këtu i kemi parë. Akoma më shumë. Denoncohet. Akoma më shumë. Domethënë sistemin e drejtësisë nga dikush. Domethënë kur shteti amerikan ngre akuza të tilla, shteti shqiptar ka për detyrë, siç tha ambasadoresha, për ta rikujtuar që shteti shqiptar duhet të marrë më një herë në dorë akuzat e krijuara kaq lart për shkak se kërcënohet paqja dhe stabiliteti, demokracia në Shqipëri dhe
dhe njëkohësisht siguria në në nuk negocohet, nuk ndërmjetësohet as me e sot e tha atë gjë, ajo dha përgjigje për një kategori e cila po mashtrohet sikur këtu do të, domethënë Berisha do të negocioj, do të bëj, do të hedh në gjyq çdo gjë. Që Berisha dhe këta kanë vepruar në kanë folur me shtresa të ulët të popullit, të cilat s'kan as pak për detyrë të kuptojnë se çfarë është politika. Dhe njëkohësisht me disa që janë ose të verbër si politikan ose të fiksuar e tjerë. Por këta nuk kanë në një përgjësi për të kuptuar gjërët tila. Përgjësine ka politika, përgjësine ka parlamenti, përgjësine ka partia demokratike, që të kuptoj dhe të reagoj për atë që fari ka ndodhur brenda saj. Ne ndodhemi në një moment jo të vështirë, për asyrë se për fat kemi në krah një latë të madhë, Tu i vlerësoni shumë në fakt Shtetet e Bashkuara të Amerikës për gjithë kontributin e tyre të dhënë për forcimin e demokracisë të shtetit shqiptar, të pak të ne keni nënvizuar gjithmonë këtë, por sa shikoni në këtë moment të domosdoshëm, qoftë edhe ndërhyrjen e tyre, duke e parë të lëkundur pozitat e një partije që në fakt është pasuri kombëtare? Po pasuri, shiko, Shtetet e Bashkuara, nëse ndalemi tek çështja e fundit që thatë, Shtetet e Bashkuara nuk përcënojnë këtë parti, Shtetet e Bashkuara po... Jo, përcënojnë. Shtetet e Bashkuara po tenton të mbajë atë parti, se ajo parti ka ikur. Dhe me më thënë ajo është shpërbër. Shtetet e Bashkuara pikërisht duke vlerësuar këtë që përthonë ju që është një pasuri, është një partia e parë opozitare, është partia me një program dikur për lirinë e tjere. Që përshje Në mënyrën se si po e zhvillojnë betejën... Po ju thash, do më të thënë, po të marrësh historinë e Partisë Demokratike, për të mos i hyrë në holësira, historia e Partisë Demokratike, historia e një partije që rentohet, që meret me qëra, do më të thënë, lihet me qëra. Dhe prej shumë kohësh, ajo ka pasur një pronarë që quhet Sali Berisha, u eliminuan gjithë themelusit e partisë, u eliminuan gjithë ideatorët e partisë, u eliminuan gjithë idealistët e partisë, dhe mbetën pjesa brutale, dhe ose pjesa e verbër, ose pjesa që jam demokratë dhe në prarësysë se më kanë brarë gjyshin e tjerë, që nuk janë motive. Kështu që atë mori Berisha dhe erdi deri në vitet e fundit. Shka këtoj luftra, shka këtoj përplasje, shka këtoj përqarje, shka këtoj rënjët, humnera ekonomike, humnera sociale e tjerë. Dhe, po jo thajmë për këtë gjë që një parti me pronarë do thot që nuk është një parti politike serioze. Dhe kështu që aje la në dorë të një sklavi, si që kishte bashën, dhe basha është deri diku, në shumë gjëra është bashfajtore me Berishën. Kështu që prapë se prapë kemi një partit me gjithatë është Berishën që i kërkon djes të vetëve që zjodhi bashën. Nuk janë dinjitoze, këto janë lodra dhe edhe ata që shkruajnë në për këto Facebook që që quen. Rete sociale. Edhe këta për i thonë rete sociale, edhe këta për i thonë që së të ka lezet doktorëti të thuash këto gjëre sepse ti vete zgjodhe, vete hedhe. Ashtë biri një farë mënyre politikë, po, që e ke sjedhë? Berisha është prekur në atë, dëmë thënë, e ka parë që fundi i erdi, simbolikisht i erdi nga basha. Praktikisht fundi i karë prej vetës e ti dhe prej krimeve që ka shkaktuar. Mirë po u gjetë basha, si fajtor për Berishës, si thonë në gjuhën e popullit, u gjetë basha për shirë lamin. Partia Demokratike prapë nuk ka qëtësi asë me bashën, sepse sigurisht që nuk mund të ndryshoj trendi që ka. Nuk ka qëtësi për arsye se atje brënda vlonë. Ishtë në të përqarë, në këtë... Shko ka shumë, atje ka shumë përrejnëte, ka njërsh... Një tjetër me ide... Nuk ka ide, atje ka shumë të korruptuar. Gjithë në punësat e Berishës janë tërsisht korruptuar. Në në ekipet qeveritare, në qeveritare, ministra, zënë ministra. Ashtu e qërësoj dhe Basha në fakt, por që ka qënë pjesë e ekipit qeveritës e Berishës? Basha kishtë të drejt, jo vetëm se ka të drejt, se nuk është fjalla që këtu t'javim drejt, për Basha ka një informacion, dhe këta informacion e ka nga Amerika, që atje, e kemi dhe nga vëndu yunë, se Partia Demokratike në 2013 në humbi, ashtë thellë me 1 milion vota kundër, mos arrojmë 1.600.000 në gjësej, humbi me 1 milion vota kundër për arsyet një korupcioni shumë të shëmtuar të tyre. Nuk i lanë gjithë vëndës, Shqipërisë nuk i lanë asgje. Dhe me thënë, gjithë bugjeti shtetit, gjithë shka prodhoj shtetit dheri në atë vit, nga viti 2005 e këtej, ose dheri atëhere, nuk ke asin gjithë. Një tort ke, një tort 500 metro.
Edhe ajo bëhe famshë, nuk e asnjë gjë, rrugë të përbaltura, qytetet shëmtuara, shkollat pandërtuara, spitale në pikën e fundit të skamjes. Dhe kështu që ai atë informacion e ka sigurisht nga të dy anët dhe e tha në një moment ju e pasaj sa ju hodhen në grykë. Ju hodhen cilët? Pikërisht të njerëzit që kanë përfituar nga Berisha dhe që janë pasuruar. E disat pasur janë ata? Janë me makina, janë me makina luksoze, janë me paranë për banka dhe në dyshek, janë dhe me palate, janë dhe me apartamente. Unë përgjë them vetëm një gjë që sa herë vinë për, më ka për përshtype, sa herë vinë në studio si një vëzhgusi politikës, unë kur dalë nga studiot, shikoj që kontrapartët e mi, si me thënë, të atë pëdës, ikin të gjitha me makina luksose, me makina të mëdha, të rënda, të shtrejta shumë. Dhe ata janë në opozitë. Dhe unë nuk e kuptoj këtë gjë. Në politik janë, por kemi edhe një drejtësi e cila duhet filloj të funksionoj në këtë drejtim. Apo jo, zoti Çupi, dhe nuk është kurva. Edhe më duket se ose ka shumë punë, ose po vepron shumë nga dalë. Zoti Çupi, shumë faleminderit për bisedën që zhvilluam në këtë hapësirë informative në Report Televizion. Jeni gjithmonë. Faleminderit ju. Kishim të ftuar zotin Frrok Çupi, analist i mirënjohur, ka një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi pas pak.